Juli jeton vetëm për lojën e këtë shtëpi. Mos. Pra e pas kam një motiv të jetuar. Po tjerët për çfarë jetojnë tu se se jetojnë. Të tjerët për çfarë jetojnë tu, po ty që e ka shkruajt për çfarë jeton. Ty që nga gjigani. Në këtë shtëpi. Po që Juli po vjen. Pas ka një formë. Domethënë që kam okay. Faleminderit shumë. Bravo, qoftë atë djalë. Je një vëzhgues i Zotit ose e zonja e jetës në shtëpi. Komplimente edhe për ty. Çfarë kanë ardhur këtu të tjerë më rajt? Wow. Po pse s'na thoni ca gjërat e reja? Roza përdor pikat e dopta për të lënduar. A kjo s'duket asnjë herë s'është dukur. Mendoj se të tjerë kanë përdorë dhe më rënd pikat dopta për të lënduar se unë. Kështu që në këtë listë po ka njerëz përpara meje. Po shumë mirë po. S'kemë lopën e gjitonit. Merru me lopën tënde. Qila sy e kanë. Romeo Mani. Mani protagonist. Mani, jo Mani, Mani protagonizmi. Romeo, ha, i fort. Sa ashtu e del e të duk. Çfarë është kjo do të çoj thotë kjo Mani protagonizmi i fort vetëm. Është pak jam, si. Jam i fort vetëm? E edhe të shanë e të lëvdon. Shanë dhe regull jam. Okej. Protagonist dhe i fort. Okej. Mesa shof që je një njeri që se ke ndarë mendjen për mua. Edhe të shanë e të lëvdon. Protagonist, jo më dëgjon. Flas më, a mund të kuptoj? Po pra, po kthea një mini kë. Mani protagonist, të flas. Mani protagonizmi dhe i fort vetëm. Tani, ky njeriu nuk e ka ndarë mendjen më do. Apo jo. Do të dashuroj me kohë. Por me kohë unë mendoj se mund të jetë një shok ose një shoqe shumë i mirë. Edhe faleminderit për të komentit. Diçka arjet. Me punë me përpjekje. Po ti zbulojën çik se si gjën që shta dy dhe ai që ka bërë një punë mirë. Karafile e luhatur. Dhe pike. Ky është një koment shumë serioz për qenë i vërtet. Ai shkeç karafili, tha Rikja para dje. Në edhe na pyeti, karafili keq apo mirë? O Rikja, e pas ke pyet dhe Julin, a? S'kisha besim ke ty. Me maskën e të keqit? Juli me maskën e të keqit, por i mirë në shpirt. Romeo, paske, Juli panca, paske. Ajde më Juli, ajde. Jeshtë si mirë, po jeshtë si të dera kuqe. Ta të shifë, mishë të shifë kanë lojnë, po shifë kanë lojnë. Ja, pa, ka prek shpirti. Unë s'kam njerëzi që ka shpirt mirë, s'maj mask, shu që ka një gjë këshu që s'shkon, në gjitha të. Faleminderit, do t'a marrë në konsiderat. I që maskën, maskën të që dhe. Sa kam qesh me karafile për zonë. E jo, na, nuk ma që njëmë, dhe ka të drejtë. Dhe ka të drejtë. Eriola nuk mban që ndërim. Kur ri ullur apo kur rrim këm. Për te ironis, unë kam patur një javë reflektimi, pas asaj që ndodhi, që ndërimin tim, nëse do jesh këtu, do e shofësh, nëse jo, versus e djeli, në zatini. Jo, mëse e shikon edhe nga televizori. Kaq. Do e shofësh, dhe. Rike, falemin tim. Je pejk, do të rikenë. E po prisja ndo një shplarje, më që e këto buke djallë. Edhe unë si Albi. Mirë si ju gjitha. Welcome to the game. Se ju gjitha. I përgjitha komendi. Pëse më shmi jo thomi e se veni ju? Se ju si një kërkan. Kërkun si jene.
se më nënë qeni në loju. Po bravo. Rikepse që është në qeni në loju një. Ja, është ndryshe sepse. Aty ka qenë në loju një. Më se mërë për keq. Ka qenë një zemër. Ka qenë një zemër për një të pranë rëndonë. Ska qenë një zemër aty, në sensin që tani ke filluar me thëmë në të tua të para unë. A, është të kam thënë. Ta ka në eqë zemër. S'kam problem, vetëm më ndihmon bashkë jam me Robin. Ndihmoj unë si jo, as mos e diskuto fare. Ke punuar gjithë natën dhe meriton. Që i bie që është adoleshent nga provinca? Oj. Oh. Oh. Merit. Oh, korrent. Oh, çu. Mos e di prej kur pas kanë shkasi me provokime. Të rikja vetës. Po mirë i gërë. Jo, më qika, falë. A mund të japë qika i që në fukë të shpirë. Qika i përso që hytë të shpirë të të një. Sepse bërë mëgjë. Jepi rikë e komentojë. Po se shbërë me rikë. Jo, të beto. Të beto, e. Rikë e të bërë komentin që përshkojë. Rikë e me shpirë të bardë, po djetë, djetë. Jo, s'ta kam për zotin. Jo, më jo, po them, personi që më ka bë mu, ka bë dhe këte, se jam të dy më shumë. Kënë me, kënë zjerë. S'ta kam. Gjithë shokët jashtë. Po jo, meritoni këtu e ke. Jo, ka akoma, sa do e thojë. Meritoni këtu e ka. Edhe ju ulin këtu e ke. Shokët, shokët. Po, se do të flasë një, po të flasë. Po, e të dy i ke këtu. Po, e përmi të flasë unë. Po, meritoni e kam akoma këtu, kam dhe mishë tjerë në shpi, vetëmi shok që mua më ka dalë është Lisi dhe Bardi, edhe nuk di të kem zjerë asë një në stjeti, por aji që e ka bërë... Aji që e ka bërë të koment, mos i mbrot të tjere ti, aji që e ka bërë të koment është një komentator. Komentator. Të gjithë komentator jemi aty. Ti që ke vëtë sa komente, je komentator. Ka që kishëm. Jo se po më shetë, më më shikojë. Mua po më pëlqenë që... Kam i sunë. Mua po më pëlqenë që njërë kam bëpëti për njërë. Po më shikojë, po më njësë. Romeo në Edin o babi? Romeo së një ka i ku loja, qysh kur Edin ja ka marrë Juli. Për lidhje. Me të qysh një... A ju zënë gjumi më më përmë? Së kanë kuptuar shumë. Kjo, jo se... Nuk e ditë ku jetoni, do më gjumi. Pritë se... Unë nuk besoj se Heidi është... Heidi është një sekundë që të... Olal, atë... Po leni të flasë. A, mund të flasë, se është komentim, në vlaj ma, po sa i është, mos më leni të flasë, se keni alë të tuaj. Romeos i ka i kloja që kur Heidi nga ka marrë Jolin. Heidi nuk është i send, që mund të ma marrë Juli. Heidi është një vajzë shumë e fort të brënda e shpjesë, dhe unë mendoj se Heidi është një fituse të brënda. Është i vajzë me shumë potencial. Është vajza me fort për mendimin tim, me argumenta, ka ato, ka të qeshun e saj që të gozhdon të vë pasmuri. Është shumë e fort dhe nuk ka nevoj e di që ta marri Juli ose ta këshu Romeo. Po aji që ka bërë, ka pas hal tjetër, mendoj unë. Mund tjetë dhe ajo. Gjithësi, ose ajo. Qysh, qysh kur? Qysh kur? Qysh kjo ajo? Nuk e ditë që Big Brother e po jetoni, s'ka problem. Por falenderi që me ndoni, falenderi. Po, a, po falenderi me gjithë. Njështë dhe kështë, falenderi, përshëndetje nga ekrani. Jo, s'ka gjithë. Si përshëndesin në misë, kështë, përshëndetje nga ekrani. Pak më delikat. Oke, qëtë. Jetmiri është infiltruar, si pas lëvizjeve që bën, do të vendos banorët të luajnë më fort. Ua thash, janë infiltruar edhe jam duke e bërë të që ju të luani më fort. Grupi gocave. Po i përgjigjem komentit me të njëtin koment. Pa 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 paranoja, pa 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 paranoja, që ka qikë në grumunit? Roza, është lojtare fort. Ta ledzoj vetë. Roza është lojtare fort se ndjel publikun me pyetje që fute në atë që banorët nuk duan të thonë. Por një kosisht është e pavërtet ose falso me publikun. Që ka banorë i fundit? Prit, ta ledzoj dhe i e. Në dy komente në një. Lojtare fort se ndjel publikun me pyetje që fute në atë që banorët nuk duan të thonë. Por një kosisht është e pavërtet ose falso me publikun.
Që nga të banë që shkartë së fundi. E para duhet jetë binjakët. Koka filter. Duhet jetë binjakët. Do të shmëri me di, do t'i dëgjoj. Dhe që pra to gjaj që banorët nuk duan t'i thonë. Po ndërkohë jam me pavërtet dhe falso. Unë vetë jam me pavërtet dhe falso me publikun. Po ku je vetëm, apo ti unë se më zësh. Nuk kuptohet. Jo, jo, jo. Ti di çfarë do publiku, por vetë fillon të jetë pa vërtet ndaj publikut. Është koment, është koment tragjedi për mendimin tim. Nuk kuptohet. Smerd vesh. Publiku për të ndërtuar. Që unë e di se çfarë do publiku, e di shumë mirë sepse e kam në zanat këtë që ti ul njerëzit përballë dhe ti bëj pyetjet që do publiku të dëgjojë kur është ulur në tavolinë dhe më shef mua. Kështu i kam bërë gjithmonë punën time, profesionin tim si karakter mediatik, ndërkohë që jam e pavërtet dhe falso me publikun, publiku e njeh shumë mirë Rozën, se publiku më shef mua dhe kur asnjëni nga ju nuk më shef, kur jam vetëm. Kështu që bie poshtë kjo pjesa dytë. Ma uftofa. Sa jam bërë? Po shikonë mu, po sa jam bërë? O, ti që. Meritoni për qenë rëzë dhe me ilinjesë nuk e një. Dhe të në lëzëm, ti, Romeo. Më falë, ndjesë, më falë, më falë, më falë, më falë. O zë mrajme, se kur vi vinë ati më duke që kur vinë e mua, se kur i vinë ati më duke që kur vinë e mua. Meritoni për qenë rëzën dhe me ilinjesë nuk e një qenë vetën asonë. Suki, suki. Lashmi. Next. Kod. Në përgjigje? Në minë të gjemë vete në asë kërë. Qëtë kërë? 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 Qëtë unë jam infiltruar. E kam pa që ka nga preci o për të. Po tërmete shqyqyrë zotit nuk ndodhin shpesh, ama kur ndodhin, suki, suki. Lëkundin themelet e shpis. Fans, fans, fans. Ki një fans, Roza. Një nati. Jo. Një suki, suki. Një suki, suki. Një suki, suki. Amër dhe të. Juli me ndoj se ka loj me Ilnisën, por i rri afër Ledionit sepse e di që kam shtetje jashtë. Ka e Lediona më shtetje? Të le novellë spanjolë, portugese. Po ka e di unë që Lediona kam shtetje jashtë, apo? Pas ke loj me Ilnisën. Dhe loj me Ilnisën, ku e shef zotria zonja? Ka pashëm të le novellë. Jo, nuk është vërtet kjo fare. Ti të është i sekse. Unë Ilnisën e kam kundështare, Ledionën rrisëm rrjetë. Dhe kaqë. Të me thënë e njërë se ke kundështarën loj. Jo pra, rrisë i rrjet, i tha. Nuk e kam kundështarën. Po, një ditë do të ake? Po, një ditë do të ake, po në këtë moment që përlëzoj. Dhe, nuk e ke i men, si do nga trohet, slohoj. Grëpë.